Njerëzit në jetë YouTube se për së mos i qeni shikues Report TV, kam ardhur përsëri në Durrës, këtë herë për Jessica Polon. Do thoni juve shije ka Durrësi me Jessica Polon. Nuk ka lidhje Durrësi me Jessica Polon, ka lidhje Dasara me Jessica Polon dhe Jessica shkret kishte punë Durrës, kjo është e vërteta. Dhe na ngriti na solli këtu, sepse na ngriti, domethënë mua dhe Mirsalin, kameramanin. Na ngriti sepse kishim dy alternativa. Një ta kapja sonte në mes të natës në Durrës, një, dhe dyta nesër në Shkodër. Levritiste më shumë. Të vjen në Durrës. Të vjen në Durrës për dy arsye. Një, sepse mund të sajoja një makinë që të më sillte deri këtu, sepse është më afër, se unë më kam bllokuar patentën. Dhe sikur mos mjaftonte kjo, më shprish edhe makina. Po shiko. Tani ti do thuash në momentin që të kanë bllokuar patentën, pse të shprish edhe makina aty? Se unë i kam dhënë makinës pa patentë. Pak fare. Kur kam pas në një intervistë kështu urgjente si puna jote dhe shoqërisë ka kapas një polic. Mirë, vazhdojmë programin. Ti jep makinës? Unë jo. Sa mirë e bën ke shpëtuar. Nuk të imagjinoj dot se dëgjoj, duke parë modelin e flokëve, edhe tipin tënd, atë që përfaqëson kështu në look. Kam frikë e rrezikshme ti, unë isha rrezikshme ti mon. Jam njëri shumë paqësor, të drejtën, kurse domethënë kam si synim të ulë. Tash këtë e ke seriozisht apo po tallesh? Se kam parë. Je shumë? Ti ka çfarë flokët? Jo, i ke mirë. Okej, i ke shumë mirë, por shumë mirë ashtu. Jo, me syze e shumë mirë. Po, syzet janë shumë cool. Se ka një gjë të veçantë që ka dhe natën diell, kupton? Po, dielli e timi, dëgjoj tani. Unë të shkoj pak tek faqja jote e Facebookut, sepse pash një fotografi me, po mirë, lajfet e tuaj pash u kënaqa unë sot gjithë ditën, me qenë se do vija që të të mirja intervistë, por... Fotografi? Që është kjo? Mami? Tani, me qenë se nuk kam emrin tënd, po quhet Florenca Mema, atëre unë mendova që mund të jetë ndonjë mikesha jote, ndonjë afërmja jote. Ky aludim është i vazhdueshëm. Ka një ngjashmëri të llatarshme me ty. Dhe ajo që bën përshtypje mua, megjithëse ne do ta marrim pastaj plan detaje do ta vëmë. Është që është më e mirë se ty. Sa rënd. Shikoj, di unë them diçka. I them gjithmonë diçka, domethënë. Duke parë, domethënë unë dua të ofendoj asnjëri, po. Unë kam shef kur dal me mamën time, domethënë marr një kënaqësi pa parë. Sepse gjithë më thonë, "Ke dalë me motrën", edhe kjo është sepse kjo më afron mua më shumë atë, kjo parasysh fakti që është, sepse nuk është vetëm pamje më e re, se ç'është, domethënë. Nuk duket vetëm pamje. Është edhe në natyrë, po nuk diskutohet. Është totalisht natyrë shumë ajo ka open minded. Ka pikërisht, ajo ka lukun tënd që e ke ti që je sa vjeçë? A më thuaj mos më kështu tani, ha? Nuk pyetet femra për moshën, A më të lutem tani sa vjeçë je? 19. 19 vjeçë. Tash më fal, ajo nuk duket se nuk ka të paktën në këtë foto, sikur nuk ka pikën e diferencës me ty. Tash ne nuk e themi dot që ti dukesh pak më e madhe se mosha që ke, se ne nuk kemi si ta themi këtë, po. Ne nuk e themi, po. Por e bëjmë kështu kat këtë pjesë. Komplimente për mamin, edhe unë jap një përshëndetje shumë të ngrohtë nga ekrani. Qofshin gjitha mamat si mami jot. Po. Inshallah. Këtë veshje të çmendur. Këtë veshje të çmendur e kam gjetur vetë. Sepse unë kam arritur në një konkluzion të vetëm që është që nuk e di asnjëri më mirë se sa vetja jote se çfarë ti do. Po. E ke provuar për shembull të veshin stiliste, të ke marrë pjesë për festivale, gjëra? Normal, e dihet. Po mos ndoshta je ti pak kështu? Se si je ti? Shumë vend. Jo, e kam fjalë për modelin e flokëve. Jo, është e vërtetë. Për ruajtjen e flokëve. Sa më natyrë komplekse ti është aq më e vështirë që të gjej një stil caktuar. Kupton, sepse ka momente që dhe unë vetë nuk e di se çfarë dua. Edhe kjo është akoma më shumë konfuzuese. Jessica mund ta kanë thënë tjetër, po ti më dukesh mua pak si Pinku. Ndoshta ta kanë thënë. Ma kanë thënë. Ke atë trupin i e kolme, po themi. Edhe ajo ka një gjë që nuk është e shëndosh, por ka ca forma. Po. Ai bën palestër domethënë 5 orë në ditë. Nuk e di, dua të them që mua më ngjani shumë nga me tjetër. Tani frymëzohesh ne, dëgjon këtë sa? Apo vetëm duket mua kjo gjashmëria dhe ti s'ke lidhje fare me atë? Jo, të them drejtën, Pinkun e kam kështu role model, domethënë rreth parë për pjesën artistike të saj. Për ashtu pjesën e lookut që është domethënë edhe një gjë aksidentale, por që kjo pjesa e flokëve e imja ka ardhur kështu pa dashje. Domethënë një ditë vendosa që të prisja flokët edhe që një ditë nuk i kam rritur më kurrë. Sepse është dhe vështirë ti rrisësh.
Po Jo, që varet, ka që pikun rritan pëlqen shpejt shumë. flokët, Domethënë kam hyrë me detaje pjesës biografisë saj, jetës, edhe realisht Po s'ka pasur lidhje që je orientuar për shkak se të pëlqen ai gjë. Fare. Jo. Inspirim artistik, po. Te pjesa e lukut pastaj domethënë ndoshta në këngë magjike, në mënyrë se si kanë bërë flokët, sepse është bukur që të kesh një model të caktuar që është model për shumë njerëz botës, e ke parasysh është. Nuk është se po marr një model demode dhe po e imitoj edhe. Po patjetër, po jo, shiko kur flasim për Pingun, Pingu është e çmendur, po dhe ti dhe pse mund të dalësh, për shembull ti ke një këngë te kënga magjike që është një këngë shumë profesionale, dua të them as pak komerciale, por luku jot mbetet komercial ose crazy, çmendur e kështu etj. Është vërtet. Kjo pjesa domethënë kontrastit është shumë e bukur edhe unë e kam dashur gjithmonë, sepse muzika që unë bëj jo domosdoshmërisht është e lidhur me pjesën e lukut tim. Sepse në një moment ndihem ndryshe, në studio ndihem ndryshe dhe kur modeloj flokët edhe vishën ndihem ndryshe. Kështu që është një paçavure shumë e bukur. Horoskopi jetu që si? Dash. Po prandaj. Ti me brirë në kokë moj motor. Dhe është më tepër për aq sa mendoj unë dhe kam lexuar unë për shenjat e horoskopit, pastaj ka njerëz që besojnë edhe njerëz që besojnë pikërisht puna jote ke shenjat e horoskopit, po thonë që janë si them unë dhe pik. Jeti kështu? Varet. Po, për të dhënë sa korrekt, varet. Edhe nga varet nga personi që kam përballë. Ashtu, a? Po, kryesisht domethënë me njerëz që nuk është se kanë një rëndësi shumë të madhe në jetën time, iron keep them, e ke parasysh, nuk është se. Nëse kjo është mua më duket e zezë, është e zezë. Edhe pik, mirë, ti thua kjo ka lidhje pastaj në marrëdhënie me njerëz. Pastaj varet nga rrethanat. Domethënë normalisht nuk mund të jem e prerë për çdo gjë, sepse fundja çdo gjë ka një lloj pasoje të caktuar që vjen brapa. Mirë, unë desha ta nisja intervistën duke folur pak për ty kështu në vijat përgjithshme, por ne jemi këtu për të folur për videoklipin tënd, dhe sigurisht për muzikën. Videoklipi jot me i fundit titullohet Zdumeni. Në fakt të them të drejtën, nuk e kam bërë akoma titullin tamam këngës. Po mendoj që kjo do jetë. Sepse kjo intervista po bëhet 5 ditë përpara se të dali në treg videoklipi. Do ta presim këtë? Jo, nuk ta presim fare këtë sepse emisioni transmetohet nesër, kështu që bëhen 4 ditë nesër. Po, thoshim? Këngën e ka bërë Elgi Doda, tekstin e ka bërë një djalë kosovar Chip si quhet. Përpara se të vazhdojmë intervistën, unë po shoh një çift atje që janë shumë të dashuruar, që po bëjnë selfie. Që më kënaqen shumë. Okej. Po ne, pse s'bëjmë selfie? Se ne jemi një çift i dashuruar. A jeni se vetë të dyja, ku e ke celularin? Larg. Është larg, okej. Kemi s'ka bateri, kështu që larg të mave. Kthehemi muzikës. Po thoshim. Po. Jessica, këtë këngën e kemi Elgit Dodën, por sa këngë shënon ti kompozime dhe të kujt janë? Kënga e parë pëlqen kënga që kam ndjer në një festival që quhet Hit Fest, që është një këngë që fatkeqësisht nuk figuron në YouTube, edhe pse nuk është se në është në këngë. Nëse. Pëlqen si këngë? Është këngë e lezetshme, domethënë, shiko, preferencat ndryshojnë nga para 5 vjetësh dhe tani. Edhe pritshmëritë, edhe standardet vijnë gradualisht duke u rritur. Kush ta ka kompozuar? Këngën e parë ka kompozuar Mario Deda. Okej. Djalë artist është vllai Julian Dedës. Okej. Quhen Zef Dedës. Okej. Po. Domethënë deri te ky rreth arrijun. Është një mirë, shumë e mirë që unë kam bashkëpunuar dhe herë tjera për pjesën e muzikës live, domethënë ishin te kjo festa e birrës bashkë. Atë që Zef Deda ishte të 2 djemt artist, po ç'a bën ai kështu? Marrja nuk ka çelur akoma, ndoshta tamam siç duhet që katapultoj. Pastaj bashkëpunova në këngë magjike me Mateus Frokun. Shoqja Mateusi dhe shoku im. Po. Edhe me Elgi Dodën. Domethënë kënga e parë këngë magjike ka qenë nga Elgidi. Ne hym finale, morëm një çmim shumë të bukur që unë nuk e kam në shtëpi. Pse? Tani po kujtojmë që se. Pse se ke kush Elgidi? Okej. Ka një studio po mirë. Dhe pastaj nisa një bashkëpunim që ishte goxha i gjatë dhe i suksesshëm dhe shumë i duhur për mua, që ishin 3 këngët vijuse të këngës magjike, që janë bërë nga Vjen Pyftaraj. Ke marrë 3 vjet rresht pjesë në këngë magjike. Ka marrë 4 vjet rresht. 4 vjet. Një me Elgitin dhe 3 herë me Vjen Pyftaraj. Genti, domethënë bashkëpunimi im me Gentin ishte shumë, nuk mund të them vetëm frytdhënës, po ishte edhe ideja që të gjesh një person të duhur që është producent dhe të marrë pikat e tua më të forta dhe
të marrë maksimumin atyre pikave. Domethënë ky është suksesi një producenti, nuk duhet të jesh kreativ. Duhet studiosh personin që ke përballë, këngëtarin. Edhe Nena rezultoi shumë i suksesshëm. Kishim një kimi artistike shumë të bukur. Me Gentin. Morë një 300 tjerë, andaj kam zhvi. Morë një 300 dhe këtë magjike, po dëgjoj, s'është pak. Jo, po ta bësh llogarin, 20 e ndërrojë. një vit, një çmim, shumë mirë. Këtë vit nuk e dija do marr pjesë, të drejtën, se do nxjerr klipin edhe mendoj që të kanalizohem tek pjesa e klipit më shumë edhe Ti ke kaq vite dhe në kaq vite nuk e eksploruar, nuk e eksperimentuar, nuk e bashkëpunuar me shumë kompozitorë ndryshëm. Domethënë 2, me gjithë Marion 3, që ka qenë një bashkëpunim i errshëm. e drejtë. Pse? Sepse është shumë e rëndësishme që ti jesh rehat. Dhe në momentin që ti gjen një person të caktuar që është i duhur dhe bashkëpunimi i parë Si do jeton kuptosh që ata janë të duhurit nëse s'ke provuar ti atë? Për momentin kanë po. Një kompozitor X, që nuk është asnjëri nga këta me cilët ti je mësuar, kompozon një këngë dhe thotë, kjo do ishte ideale për zërin e ose është një këngë për procesin. Ne të merr dhe ta propozon këtë që ti hapur besoj për ta. Absolutisht po. Ah, okay. Domethënë, sepse funksionon edhe kështu apo jo? Mua që më ka ndodhur dhe për arsye të caktuara nuk është realizuar sepse ndoshta kënga s'ka qenë aq e përshtatshme. Ke parasysh sepse varet se si e mendon kompozitori dhe se si ndihet këngëtari për materialin që i prezantohet. Unë jam shumë dakord dhe unë personalisht tani po ta them ty të parës që unë do heq dorë edhe nga Elgidi, nga të gjithë, sepse unë kam një vëlla në shtëpi që është një producent i shkëlqyer. Ai është 17 vjeç. 17 vjeç. Po, dhe është një talent i rrallë. Domethënë, dëgjoj më që doli te ky vllai që e pas këtë talent rrallë dhe ta besoj nuk e vën në dyshim për pjesën. Po nuk funksionon pak me klanin, në kuptimin që është monopol. Ë? Apo ta lëm këtë muhabet, ta ndrojmë temën? Jo, s'kem se ndrojmë temën Çfarë fare. do të thonë? Çfarë do të thonë? Që të shkosh tek Ardit Gjebrea dhe pranë pjesë të festivalit të tij. Duhet të jesh gen muftaraj ose ti i ke marrë këto çmimet, po meqense shkon me këngën e vllajt tënd, ti nuk e ke më të garantuar këtë çmimin. E gabuar. Okej. Sepse unë nuk mund të them që ke marrë ato çmime do marrësh 10-15. Jo, kjo s'ka lidhje po. Që ka një çik orientime të tilla, a është e vërtet kjo gjë? Tani mua Arditin ka shumë gjanë si këngëtare. Edhe me thënë s'ka faj normalisht. Po. Dhe personalisht kam besimin që do jetë shumë objektiv te pjesa e gjykuarit. Pse e them këtë? Sepse festivali i këngës magjike ka nevojë për këngë të bukura, për këngëtarë që dinë të këndojnë live, për artista. Dhe kam besimin që në momentin që materiali është i duhuri në nivelin e festivalit, nuk ka asgjë që ja merr hakun. Dhe unë ta garantoj këtë gjë. Tek duke pasur një zë shumë të bukur, një zë potent. Ti jeton duke kënduar live, ke gjithë verën që nuk pushon, po më thoshe që për 3 ditë ke bërë 3 qytete të ndryshme nga veriu në jug, duke bërë koncerte, dhe ndërkohë këndon live, pothuajse çdo mbrojtje sidomos tani në verë. Kjo të bën ty patjetër një këngëtare profesionale. Por si bëhet që ti je komerciale dhe sa rrezikon duke qenë profesionale të humbësh komercialistën? Ose ana sjelltas, ti je komerciale, por të humbi ana e Tash shikon. Një çift në sfond moj motor që kanë dalë me një majkë me një çantë. Tani do promovojmë klipin tim apo? Po, do ta provojmë. Theo. Nuk jeni prej Shqipërisë? Janë nga Kosova. Të Prishtinës janë, shumë mirë, po. Prandaj që keni kështu ndryshe ju, se ne këtu në Tiranë nuk i kemi kështu si ju. Domethënë çiftet këtu në Tiranë sa kaq lumtura sa juve, prandaj. Me kështu. Po thoshim sa bukur, po thoshim po. Kam për të bërë një klip, do nxjerr një klip. Sa të lumtur, të lutem, edhe një sekondë, është shumë lumtur. Sa mirë. Lutem. Po, kthehemi. Jo vetëm të lumtur, por edhe shumë bukur. Janë dhe shumë bukur, ne këtu në Shqipëri nuk kemi kaq bukur. As bukur as lumtur. Imagjina 200 euro. Unë them e mbyllim intervistën anti-shqiptarizmi tekstuar. Jo, nuk është anti-shqiptari, sepse dhe Kosova është shqiptari. Jo, të qenë realist është shumë e mirë, sidomos në Shqipëri. Vazhdo me këngën, atëherë klipi del në datën 5 me shpresën e Zotit, domethënë nëse montazhi bëhet në kohën e duhur. Po, me kë po e bën? Me kompaninë Swart. Okej, me Dori Gjoni, po. Dori, po. Po kuptova. Okej, harroja. Përshëndesim me Dori, pa e qartë. Ka shumë punë. Ka shumë zgjidhje, domethënë një gjë zgjidhet në shumë. E kuptoj, po bësh një shkurt si pistoletën edhe.
Ta. Dhe si që po thonim? Qa po thonim? Jo, po thoi që inshallah del dhe nuk del, por po flisje për videoklipin dhe e lirë tani deri në fund të flasësh për këngën. Shumë e lumtur që tani do flas për këngën time dhe për çiftin shumë të lumtur dhe të bukur. Iku çift i lumtur, tani haroje, mos ta ngatrove. Kënga, në fakt teksti i këngës bën fjalë për ta mendoj pak mirë, se nuk është se e kam marrë. E ke knu me letër, e kuptova. Nuk e ke kënduar kështu. Moj ti, po jemi profesionistë, po flisim për komercialitetin dhe për profesionalizmin. Të ngelemi pak fare këtu, para se të filloj pjesën e klipit tim. Po mirë se nuk ka lidhje, se s'e thonë të bashkëmon tekstin sa kohë që e ke. Kjo do të thotë që ti e kaq e mirë se nuk e dashur bësh. Pa. Shumë regjistrime. Të them të drejtën vetëm 2-3 kam bërë. Ja, fresh, e. Sinqerisht, kjo është e vërtet. Kjo është faktikisht e vërtet. Tani kjo kënga që unë kam bërë sot, domethënë që kam bërë, është shumë komerciale. Domethënë është si ajo që kemi ato dritat në fytyrë? Është më komerciale se ajo. Më shumë akoma. Është një mumbaton, klishe, ama shumë i bukur. Çfarë do të thënë mumbaton? False. Mumbaton është një rrymë muzikore. Okej, po fal. Regaton, mumbaton. Është 10 vjet më vonë, regatoni evoluoi dhe bë mumbaton. Okej, se sa mbrapa kam ngelur 10 vjet, ha. Po. Unë po të gjyra që qita lesion aty, po e më bade, po unë aty e kam shpirtin, pa qanë. Këmpton tjetë të po 30 vjet? Je 16 vjet me vogël se mua. Se unë jam 35, apo e vëta ka. A që bja? Ndo, dhe një. Edhe, shikon, Shqipëri është shumë e vështirë që të... 16 vjet jam e vogël se unë. Po, shumë mirë, shumë bukur. Më kisha vajza jote. Mama. Si mi 16 vjeç do pil ja unë. Ua, kam pil dhe më dreja. Po jo, po si isha unë ashtu. E pres. Mi jam bërë pjellje. Edhe kjo dhe pjellja. Dhe lindja? Po të lindja, po të përshrat se ka. Edhe kjo pjesa e komercialitetit edhe të qenurit artistik profesional është një gjë që ka shumë rrisje. Të qenurit profesional dhe artistik është një gjë që ty të lë të bën domethënë një këngëtar shumë të mirë, po jo një këngëtar mase. Kësaj pasohet dhe pjesa tjetër që në momentin që si një këngëtar mase, s'merr shumë lek sa çmej një këngëtar mase. Dhe kjo si edhe një problem tjetër, që në momentin që ti nuk merr shumë lek, ti nuk bën dot videoklipe dhe këngë. Sepse minimumi një këngë bën 2000 euro, edhe klipe nejse, do agencija. Që tani, ka një pyetje të fundit para se largohemi. Ai muhabeti që ti e mbesa e Valbona Memës i vërtet është? Po, apo ja? Po pse do të zini Valbona Memën? Se s'do ishte. Të më thënë është me vërtet tash e them. Të betojmë se kam besuar kur, nuk e di pse. Po je? E ke pse? Florenca Mema është mamaja ime. Valbona Mema është motra e Florencës, si supozohet jetë kezja ime, po. Po, është vërtet. Okej. E përshëndesim. Tani. Po. Ndalojmë pak këtu. Ajo është një këngëtare shumë e talentuare, është profesionale dhe është për muzikën e Shqipërisë mesme, të profilit që ndjek, ajo është një mit për shqiptarët. Asnjë presje. Është. Tani, pse nuk je influencuar ti nga tezja jote? Fare. Këndon të muzikë të aty? Po. Po? Në shtëpi. Das ma synesh. Kur ka se në të leqen gjë. Digjo. Këndoj muzikë të aty, normal që e këndoj. I këndon, Unë më mblidhe. Që s'ke që ti bësh? Se ti nuk do në fakt. Shikon, unë kam shumë respekt, do me thënë, bëjmë pak diplomaci pozitive. Dakor. Unë kam shumë respekt për muzikën popullore, sepse janë vlera të folklorit tonë të pamohueshme. Po. Por, duke qenë se siç e the edhe ti, ne 19 vjeç, nuk është se kam një lidhje shpirtërore shumë të madhe me këto këngë, të them të drejtën, dhe të jem e sinqert. Ama, në momentin që ti je këngëtar dhe këndon në Shqipëri për shqiptarët, do këndosh muzikë shqip. Okej. Që është e paevitueshme. Të gjithë ndra, po shë fotografi të bësh një intervistë në fale? Kam menaxherin shumë të përfshirë. Po Shkreton. Po. Ndjehem duke dhënë këpon, kush e di se sa na urrejnë. Dëgjoj, dashur menaxher, ndërkohë që po fotografin, kap edhe kamerën. Jo kamera ty, e kap ti kamerën, e kupton, do të thënë kap në Zemër larg zemër. Ah, bravo. Okej. Wow.
Vazhdoj, po. Edhe, po që realisht unë marrë një kënaqësi të veçantë kur i këndoj këtë këngë, sepse them të drejtën i këndoj shumë mirë Mojta Sara. Ashtu Edhe disa natë vjen që kam kanë dëgjuar njerëzit? Apo vetëm Tati du fustan. Tani të më duhet vetë Ja, bota që Po që s'e nisi akoma. Po ka kështu është. Ta blen tata për bajram, balon ta uki, balon ta uke. Do me thënë për të gjitha dashmat të ndaktonin në numin e me. Bona dhe s'di që ti kujton se është kjo mamaja? Spekulimet e në ditët e. Edhe të tilla spekulim të ka. Ja. Po që, shikon, nuk është çështje fanatizmi për profilin që unë kam, e ke parasysh të qëndroj besnike dhe mos të lëviz. Thjesht e kam të vështirë, ndoshta do bëj një kompromis më vonë, ose ndoshta dhe se bëj kurrë, ke parasysh varet se si vjen jeta. Ama për momentin kam vendosur që të përqendrohem ke kjo korniza ime, ke parasysh se sa më shumë të dalësh, aq më shumë e humb. Në fakt ti ke një imazh si artiste, ke një Sepse nuk mund të dali tani Gjesi, domethënë unë, ke një se më pëlqen të flas në vetë në tret. emrit që emri është përgjithësuar shumë tani, ka Jessica të tjera. Po. Nuk je vetëm ti. Jessica me thënë të drejton shumë më të mira se ty. Mere si dush këtë pjesën. Se marrë fare. Po, vazhdojmë. Daç nga zëri, daç nga bukuria, e da vetat punti, me veten tate. Kupto? Unë marrë atë që më leverdiz, domethënë nga kjo që sa po the, apo ja. Pra dhe tash ti shikoj si duash. Po sa shumë janë me? Ato që janë pra. Po mirë. Dyja, të dyja Paçi bjonde. me Të dyja bjonde. Po do bjonde janë me. Është ajo tjetër. O, 200 kanë bra. Po pra, apo ka tre. Po, vazhdojmë. Se Vazhdojmë. ka edhe një të tretë? Jo, në shkoj tam, ti the. Më fal, Jessica Polo, dhe unë kur i thash kameramanit tim që do ikim të interesojmë Jessica, ai tha Jessica Mdojin. Shumë mirë. Më e presim Kat këtë. Absolutisht, Jessica ne kemi shumë gjanë. Kontare që nuk më shkon në mendje mua. Jessica Lela. E jam par YouTube. Vërtetë? Kush do të? Kemi një montazhiere, pastruse, sanitare duhet të Sa themi. bukur? Ç'është ky jargon kështu? Jessica? Okej. Jo profesional. Nëse. Ça të pret nga unë tani? Jo, To mbyll. throw shade? Jo, mother. Unë mendoj përfundesim që dhe ti, Jessica. pavarësisht se ka këngëtare të tjera me emrin tënd, Po, vetëm në bazë të emrit ti përgjithësohesh. Pjesa tjetër, faleminderit. Jessica Polo je Faleminderit. një artiste për mendimin tim personal me identitet. E ke krijuar identitetin tënd. Kështu që vazhdo kështu, bravo, mos këndo tate du fuston. Se tate ne këndova E Albona. këndona, po, janë të ndamë Ti mund të gjëra. vazhdosh me projekte të reja, na sill sa më shumë prodhime se na duhen zëra si ky yti dhe këtë ta them shumë sinqerisht, pavarësisht se çka që bëm. Domethënë tani mbas gjithë kësaj pritje që unë kisha për ta bërë këtë intervistë, më duket sikur s'kam pritur asnjë sekond. Ua, sa bukur Ai ishte prekse? Sa bukur si flisni ju artistët Po këtu. zot, si është teti? Po. Ja, vërtet unë nuk kënaqa shumë. Edhe nuk kënaqa shumë. Kënaqem, do ham tani. Do shihemi patjetër, do të spektroj, po ne do shihemi në intervistën e radhës. Patjetër. Bye bye.